Dashur qytetar, buxheti i 2026-s është buxheti historikisht më i madh i shtetit shqiptar dhe vendos theks të fortë te mirëqenia sociale dhe zhvillimi ekonomik. Ndërkohë që disa kolegë nga opozita preferojnë zhurmën, aktrimin dhe sulmet boshe, ky buxhet sjell fakte, rezultate dhe investime konkrete. Ky buxhet nuk merret me retorik të kot, por me pensione, paga, fermer, biznes të vogël dhe zhvillim real ekonomik. Nuk e di dhe nuk arrita kuptoj dot se si disa kolegë opozitar qiren dhe bërtasin nga vendi apo vinë këtu në këtë foltore për të folur për drejtësinë, për buxhetin apo për hallet e qytetarëve. Harroni ju, të nderuar kolegë, që bërtisni me të madhe se nuk mund të jesh predikues morali kur je rritur në një familje me frymën e shkeljes së ligjit. Keni jetuar me të ardhura nga aktivitete të palishme, apo keni përdorur detyrën publike për interesa private. Dhe mos harroni, të nderuar kolegë, se ju vetë keni përdorur buxhetin e shtetit për përfitime personale, duke e kthyer punën dhe resurset e qytetarëve në interes të familjeve dhe miqve tuaj. Prandaj, për hir të qytetarëve, kur flasim për këto tema, të flasim me përgjegjësi dhe jo për tymnaj politike dhe jo për aktrim. Prandaj, ky buxhet i këtij viti për pensionistët ka parashikuar 1.7 miliard euro shtesë, duke përfshirë bonusin e fundvitit, i cili ka filluar edhe shpërndarjen e tij, dhe objektivin për 400 euro pension mesatar urban deri në vitin 2030. Pagat minimale rriten në 500 euro nga 1 janari 2026, me synimin për të arritur 700 euro brenda mandatit. Përfitime kanë edhe mësuesit, mjekët, infermierët dhe policët. Për biznesin e vogël, vijon politika 0% tatim fitimi, ndërsa nga viti 2026 nis paqja fiskale, që urt barën administrative dhe krijon mundësi për korrigjimin e bilanceve dhe detyrimeve, pa favorizuar askënd që është në proces gjyqësor. Për fermerët, kjo paketë sjell mbështetje konkrete. 10% e vlerës së faturave të shitjes së prodhimeve bujqësore dhe blegtorale do të paguhen në 2 këste nga administrata tatimore. Paketa përfshin gjithashtu faljen e detyrimeve të vjetra, tatimore dhe doganore, rregullimin e tregut online dhe reduktimin e përdorimit të paras cash.